kemi filluar dje nga shkodra dhe tashmë në të gjithë Shqipërinë vaksinimin e të moshuarve në shtëpitë e përkujdesit ndaj të moshuarve, qofshin ato publike dhe jo publike. Sot jemi në shtëpinë e të moshuarve në Tiranë ku kemi filluar vaksinimin. Janë jo vetëm të moshuarit, por edhe kujdestarët edhe stafet në shtëpitë të moshuarve në qendrat rezidenciale, të cilët do të vaksinohen. Drejtoresha ka bërë një punë të lavdërueshme përgjatë një periudhe as pak të lehtë për Mila. Si jeni? Mirë, si jeni? Edita. Përshëndetjet gjithëve. Mirë. Vaksinimi në fakt sapo ka filluar, jemi në momentet e para, gjyshrit janë duke u vaksinuar, është bërë një anamnezë për secilin nga gjyshet e gjyshit kushtet për të bërë edhe ato paramirje për para vaksinës, kujdesin për gjendjen shëndetësore, tani jemi gati për të vaksinuar, apo jo? Vetë 1.000 përfitues edhe staf do t'jenë të parë që do të vaksinohen e më pas do të vijojmë me grupin plus 80 vjeç me ardhjen e stafive tjera në nga java tjetër e më. Ndërkohë stafi mjekësor po vaksinohet. Në shëndet gjyshi. Në shëndet gjyshi. Nuk dara. Të dhëmbi? Asë pa. Bravo. Nuk dara. Nuk ishe me kibet. Shumë mirë që i keni bënë edhe dorezat sot se janë inspektorët në Facebook edhe në këto kontale. Përministër ti ishte një bajnë dhe të vedes edhe ishin pa doreza vaksinatorët. Ka disa... Vaksinatorët nuk bajnë doreza, shifë. Vaksinimi nuk e të odoreza, ne jemi mjeshtra për 30 vjetë, është këshu që... Po, më thua, përsa ju e kam suar, po janë inspektorët në Facebook, e ke përësysh? Se, si thoshte Faji Konica, dembelet aktiv. Janë dembelet aktiv që nuk lënë të punosh. Falenderojmë shtetin që kujdeset për poshën në të tret. Ju urojmë suksese në punë. Du të falenderoj me gjithë zemër gjithë stafet e këtyre shtëpive të moshuarve, sepse kanë ndenë mbyllur bashkë me ju, ju kanë rujt ju, edhe fatmirësisht nuk kemi pas tragedi si ato që kanë ndodhë në për Europë në shtëpive të moshuarve, sepse kanë sakrifikuar në mënyrë të jashtëzakonshme. Gjitha stafet që janë mbyllur brenda bashkë me ju dhe këtu faktikisht ka qenë karantinë totale, edhe është bllokuar dera për virusin. Tani me vaksinën edhe ato të shkojnë në shtëpi edhe ju jeni më të lirë. Të mbrojtur. Ke probleme shëndetësore? Mos e vendos ti maskën, vendos ti maskën. Bravo. Jemi mirë, ë? Mirë. Ti kemi? Dallandyshe. Po. Dallandyshe FIFA. Mirë. Të jeni mirë me shëndet edhe mirë. Ku jemi? Këtë një këtë njështë. Po. I gjotë të të të. Kur basha
U bë kryetar bashkë një jetë bashkë, diskuaj, po t'i e majdhe premtimi për tramin, mos na fut në këto se thonë pastaj që ju mësoj unë të fisin shumë. Hajde. Jem njërë, zojnë. Më bashkë. Më bashkë. Faleminderit e zotë i kreministër. Respekte. Më interesohen i përmashën e tretë. Respekte, respekte. Respekte. Shumë faleminderit. Shumë faleminderit. Keni bërë një sakrificë të jashtëzakonshme që keni ndejtë të mbyllur të gjithë punojësit dhe shpirët moshuarve, tani me vaksinimin. Shumë faleminderit. Në fillojmë merrim me ministrin për të bërë sa më shumë vaksinime të jetë e mundur, pra më të përfunduar në sa brenda një 7 deri në 10 ditë, sepse edhe tek shtëpitë të moshuarve jo publik, duhet marrim me konsensin e familjarëve, pra na duhet edhe ky proces i konsensit. Dhe të kujtojmë një herë me administrimin e vaksinës së dot. Në pafshim. Në pafshim. Si je? Faleminderit. Si. Ja, do bësh vaksinën tani dhe çdo gjë. Shumë faleminderit. Rregull me kjo. Profi. Respekt. Shumë faleminderit.